mbretin djegës të sot 7, mirë se vini në Point of View, puntata e tretë. Sot do të flasim lidhur me sfidat e biznesit në fushën e kulinarisë dhe për këtë kam ftuar zotin Rushdi Selko, i njohur si një biznesmen, një ardhashës dhe një njeri shumë human, gjithashtu edhe drejtuesi bordit të restoranteve turistike në Shqipëri. Përshëndetje zoti Selko, shumë faleminderit që pranuat ftesën time. Faleminderit më takojnë mua për t'ju thënë juve që më së fundi kujtua një televizion lokal ose televizion e lokal i vetëm që është që pas shumë viteve eksperiencë të gjindet përballë nesh. Pa humbur kohë, zoti Selko, si u lindi ideja e një biznesi dhe pse pikërisht kulinaria? Biznesi që unë kam zgjedhur fillon që herët, që para 25 vjetësh. Për mos thënë që ndoshta edhe i pari në bregun e liçenit nga Pogradenci për në Lind. Kjo erdhi dhe si një shtys e punës time të viteve të fundit të sistemit monist, ku unë në moshën 23 vjeçare u gjenda shitës i shitores të fshatit Piskupat, ku ishin konfeksionet në galeria veshmbathja materialet ndërtimi ushqimorja, dhe për 3 vite rresht punova në një punë vërtet të bukur të asaj kohe, në një moshë të re, sigurisht që aty fitova një eksperiencë disiplinimi, korrekcie për punën dhe për dashurinë drejt kësaj pune. Pastaj nga aty me ndryshimin e sistemit u hodha me një kiosk provizore në bregun e liçenit, tashmë dihet se ku, nga gjithë qytetarët e Pogradecit, se ku kam qenë, domethënë. Dhe kjo u nxit krejtësisht rastësisht. Është histori për ta treguar, por shumë e gjatë, kështu që unë do të them shkurt dy fjalë që nuk është se kisha dëshirë fort personalisht, por ishte një testament i lënë në kujtesën e prindërve të mi nga im gjysh në atë kohë, në vitet 70, që thoshte e sjellë të fatin Perëndia për të bërë një kafene në bregun e liçenit. Dhe ndoshta ëndrat dalin, çfarë kërkojmë do ta gjejmë nëse ajo kërkohet me hapa të sigurta dhe me vullnet, sigurisht dhe me pasion. Dhe unë duke zbatuar një ndër kërkesat e tim gjyshin ato vite, dhe duke mbajt mend nga fjalët e babait dhe gjyshes time, unë u hodha pikërisht në atë zonë ku dhe jam lindur, sepse nuk kam qenë në fshatin Piskupat si i lindur, për kam qenë në një sektor tjetër që quheshe Barça e Piskupatit, dhe ishim vetëm ne individ deri në vitet 72. Nga vitet 72, pikërisht 5 vjetës, unë kam ardhur në fshatin Kubanova deri para 10-12 vjetës, dhe kjo ishte shtysa për të kapur një kafene, e cila me kalimin e kohës u transformuar në një restorant. Kjo erdi si pasoj e kërkesave e ambicjeve të mija profesionale të rriturat dit pas dite, dhe sigurisht që sot jam shumë i knajgjur dhe mendoj se kam përshën si jetën e duhur. Jo vetëm për pjesën materiale, për cilën vërtet unë e kam zhjetë të profesion, po mësë shumëti për pjesën që më përqenë të atëm, atët të njohjes, atët të respektit, atët të punës me dashuri dhe me pasion. Dhe me thënë, në profesioni juaj është i fituar gjatë jetës, jo se keni bërë një arsim të caktuar? Jo, arsimi im është i mesëm në teknikë minjere dhe në vitet 82-86. Kam qenë gjusë mushtaraku, për thuese 2 vjetë, në një shkollë, për kam ikë që atje, kam ardhur aty në fshatë, kam bërë, më ka thënë mundësin fati që u lirua vendi i punës në atë kohë, dhe unë mora atë dyqanë, që tashmë moshat e mija e din historikun e kësaj pjese jetë të asaj kohë, është problem mosha juaj për ta ditur. Po edhe për të gjithë të reshikuesit që unë nuk e din. Por unë besoj se jam gjendur në kohën e duhur, në vendin e duhur, dhe në moshën pikërisht të regut të asaj kohë. Në ato moshë dhe me tënë, ku njëriu duhet të pëllojt të investoj për vetën e ty. Ne si moshë kemi mosha ime, pra 50 vjeçarët kanë fatin e ardhjes nga një sistem monist në sistemin tjetër, dhe këta
janë ata që kanë mbajtur peshë, po thuaj se në tërkë të kohë demokracie, të gjithë peshën ekonomike të vendit, dhe të drejtimi pse jo, politik, por mëse shumë të si përmarjeve private, të cilat kanë bërë të mundur, jo vetëm arritjet personale për familjet e tyre, por dhe atë të gjedjes të punës të individve të ndryshëm, të cilat tashmë kanë arritur dhe ata një farë përvoje, një farë standardi, një farë kërkesat plotësuar dhe ata për familjet e veta. Cilat janë vështirësitë e një personeli dhe sa e vështirë është të gjesh një personel të aftë? Personeli është domosdoshmëri për një si për marës. Unë e cilësoj dhe i quaj vërtet me shumë modesti është një kornizë domosdoshme e një fotografie të bukur. Pa të cilën, askush nuk do kishte arritje, besoj dhe ecje, sepse në fund fundit unë kam dytuar, jam një njeri, dhe s'mundet do të drejtoj një punë e cila ka një restorant e cili ka të paktën 250 karrike. Kështu që jam i kënaqur fort me gjetjen e personelit tim në vite, kur nuk kam vuajtur për cilësinë e tyre, kur nuk kam vuajtur për punën e tyre, sigurisht që në aspektin profesional, jo të gjithë kanë ardhur përgatitur, por me mënyrën e komunikimit timin personal në rastin konkret, me mënyrën e disiplinimit kërkesave, që ke vetja në radhë parë, me mënyrën e korrektësis në shumë kërkesat të tyret, pa diskutim, në mënyrën e zgjidhjes bashkërisht ndaj njëri tjetrit dhe problemeve të cilat dalin në mënyrë të natyrshme, në mënyrë edhe të korrektësis morale, e cila është mëse domosdoshme për balë ati që ti i shërben, për balë ati që ty të ka dhenë mundësin, ose më sakt a i ka dhenë dhe akord për shërbimin tëndë, shku që unë ndihem shumë i plotësuar me pjesën e personelit, paçka se nuk jemi perfekt. Normale. Në çdo ditë njeri u mëson nëse do, është i puna e shkollës që shkolla mbaron në datën e caktuar, por nuk mbarojnë së mësuari dihet. Ato, me kalimin e viteve, natyrshëm vinë ditë pas dite, kur? Atëherë, kur njeri u kërkon, dhe kur do të mësoj në çdo veçori të ditës që del në mënyrë të rastishme. Unë vlen këtu për të thënë, ti komplimentoj gjithë personelin e mi, ata që kanë qenë dhe ata që janë me mua, që janë jo pak, disa guzhinier, disa kamarier, disa banaker, disa punonjë sanitar, me cilët kam bashkëpunuar në mënyrë shumë korrekte, kam bashkëpunuar në mënyrë shumë vlerat e mia të kësaj pjese, por dihen tashmë. Përdej sa personeli është akoma në punë? Unë punoj me personel shumë vjeçar, nuk jam me atë tipin, me atë stilin të përzesh të marrësh, por mirë është që atë që ke nësa i ka bazën e parë moralin dhe korrektësinë, çdo gjë nëse do dhe ke moment rregullohet. Kështu që sinqerisht pyetja më pëlqeu. Do t'i bëja falënderim gjithëve atyre që kanë qenë pjesë e punës time. Pikërisht për këtë ne kemi përgatitur një insert e ndjekim dhe kthehemi sërish. Kam sidhur ambientet e bar restorant Rushit sepse që herët kam dëgjuar që restorant Rushi është një restorant i mirë, emër i lakuar në zonën e Pogradecit. Dhe mendova pse jo, kur erdhi mundësia, pse mos e provoj një herë punën ke restorant Rushi. Po bëj pothuajse një vit në punë. Jam i kënaqur, ndihem mirë, kaloj mirë. Po në përgjithësi goxha të kënaqur, sidomos shqiptarët e Maqedonisë, sepse ata janë ajka dhe baza e klientelës sonë. Janë shumë të kënaqur me produktet dhe me gastronomin ton, me kuzhinën ton. Baza kryesore është mishi i viçit që neve mundohemi ta gjejmë sa më të freskët dhe sa më të mirë në përfshatrat përreth. Jemi rikthyer sërish në ambientet e bar restorant Rushit për të vazhduar me të ftuarin ton. Cilat janë fazat e menaxhimit tuaj, duke marrë parasysh edhe ndërimin e ambienteve? Pse keni kaluar nga bregulli qenor në një relief pak malor? Kjo si ka ndikuar tek ju? Unë deri sot
në fushën e biznesit që kam zgjedhur, jam me tre faza. Faza e parë ka qenë ajo që thash, 3 vite bashkë me dy të tjera privatisht në sektorin e NDSH-s, normalisht shtetërore tregtare të Pogradecit në atë kohë, 1993. Dhe faza tjetër është ajo që kam hapur restorantin në Bregu Liçenit nga data 28 shkurt i vitit 94 deri në 6 janar të vitit 2015. Fix 15 vite, 25 vite, 21 vjet më falni, se kjo është pjesa më emocionale e imja, që që të më lejo të kërkojnë ndjes për ndoshta këto momente publicitare që mua më ndodhin me emocionet e mija. Pjesa e tretë është kjo pjesa që jam 4 vjet deri tani këtu në majën e Qafthanës. Do të lidh këtë përgjigje me një thënie të një miku tim nga Sfuga që thot: ke ardhur nga xheneti në xhenem. Vërtet unë kam qenë në një vend xhenet, siç është pamja fotografike e cila jo vetëm se më shoqëron me këto foto, por më shoqëron me gjithë ato historitë që atë të këtyre viteve në atë vend, vërtet magjik. Nuk është për të kujtuar si një histori që mua të më ul kokën ose të më sakt të më bëj pesimist, por unë e kujtoj si një histori rruge 21 vjeçare të bukur. Sigurisht, edhe me problematikat e saj brenda historive atë që kam pas atje, siç ka qenë vetë them asidenalisht më ka dhënë babai nga kati i tretë i restorantit për nga Liçeni, ku më ka ndëruar jetë pas 12 orë në spitalin për Pogradec. Edhe problemet tjera të vogla, cilat i kam patur jo pak të leta, por ajo që është pjesa më e rëndësishme për balë klientve të konvertuar në miqë për balë nesh, sepse të kesh sukses në restorant, së pari duhet mos i fshi e shkujt, të dalish për balë me të mirë dhe me të këqia që ke, dhe së dyti të konvertosh atë në mikë, nëse ke atësi që në gjusë më në herës parë. Ndërkohë që unë të e kam si një parim dhe një kërkesë time personale, e thënë ndryshe nuk më ngopem si njëri për njerëz, nuk më ngopem së dashuri njerëz, nuk më ngopem së ndihmuari dhe së respektuari, për arsye sepse kështu funksionon, ndryshe nuk mundesh. Dhe atje i arrita qëllimet e mija të punës në bazë të rezultateve të arritura materialisht, por edhe moralisht me ambientet që unë atje e kryova në bazë të mendjes time, në bazë të duarve të ustalarve, por të mendjes time si ideator i kësaj skenografie, mund të quaj. Që është gëtë e bukur në fakt. E cila knaqi jo vetëm mua, familjen time, që ne i shërbujem me shumë dashuri këtyre luleve, personelin tim që e shërbeu me shumë dashuri pastërtista ambientit, mirëmbajtjes tyre. Por më së shumti, unë jem krenar që ajo knaqi njerëz pa fund, të cilve sot ju mungon pa diskutim. Nëse do më pyesësh sa të mungon ai vend, përgjigja ime është që nuk mungon mua ai vend, ku unë rrita dhe jetova 21 vite shumë të bukura, më shumë me larmi. Por ai vend i mungon, ai lokal i mungon njerëzve të cilët aty besonin, sebepet e tyre familjare, i mungon atyre nuseve të cilat me fustanat e bardhë në ditën e shenjtë të tyre të fejesave ose të martesave vinën dhe filmonin që janë jo të pakta, i mungon atyre fëmijëve të vegjë që vinin dhe losën me rosak, me peshkun e vogël, i mungon zhurma e lokalit, i mungon ujit atje, i mungon prezenca me të gjitha ngjyrat brenda saj që rezatonin në përmjet të gjithë këture që thash pa kërpara. Pra sebepeve, njerëzve, dashurisë të tyre dhe jeti vendi, kjo është ajo që sot mua paka shumë më prek që pse. Në fund fundit nuk është një arritje madhe prishja e kësaj bukurie, ashtu si nuk është një humbje madhe
prishja e kësaj për mua. Unë e di që jeta vazhdon. Vazhdon edhe pa këtë. Jeta vazhdon edhe pa mua. Por mënyra se si u veprua mbi ne dhe ke ne, është ajo që nuk na le të harrojmë ndonjëherë. Se ka një moment që thuhet mjaft dhe duhet ikim për një arsye, e them dhe me shkrim dhe me gojë, po ka dhe një mënyrë se si ikim ne, në mënyrë fatdramonesk, si më thënë, në mënyrë katastrofike, sikur ne ishim ata që kishim bërë korrupsionin më madhor të këtij vendi, që tashmë dihet se kush e bën korrupsionin. Korrupsionin nuk e bëjmë ne të punës dhe të djersës, e bëjnë ata të zyrave pa çka, se ku janë majtas apo djathas, kus më intereson, kurse ne jemi përgatitur për të shërbyer dhe për të thënë faleminderit çdo kujt që hap derën tonë. Ne jemi përgatitur për të qeshur atëherë kur jemi për të qarë. Ne jemi përgatitur për të hapur derën atëherë kur jemi për ta mbyllur atë. Ne jemi përgatitur për të thënë po edhe kur s'kemi faj. Ne jemi përgatitur për të falur dhe për të dhënë, jo vetëm për të marrë. Kështu që e ardhura që atje këtu, u zgjedha pak shumë ndoshta, po falesh. E zgjedhura që atje për këtu ishte si një kërkesë personale për të qenë denjësisht në krye të kësaj pune që kam zgjedhur në X kohë dhe mendoj se në këtë punë do të jap fund jetës time kur vi rasti. Dhe ardhura dhe zgjedhura këtë malore të qafthanës për të ardhur këtu ke hyrja e doganës ishte për një arsye. Së pari për një guxim në këtë aventurë gjeografike. Nuk mendoj se ishte një risk. Pa diskutim që po, kish shumë njerëz që vinin bastë këtu rreth rrotull. Për falimentin tim, ki shumë njerëz që vinin baste për çmendin time, ki shumë njerëz që diskutonin në mënyra të ndryshme gjithmonë për guximin që unë mora që erdha këtu, por fati deshi që unë të jem rezultativ, të jem pikërisht në vendin e duhur, të jem në zgjedhjen e duhur dhe përsëri të jem mirë dhe duke e thënë në mënyrë më të mirë do ta them që në aspektin proporcional në raportin vendor, duke folur me emrin, ku diku flitet me vendin, unë besoj se jam në nivellet më të mjot mundshme, dhe përballë shumë kolegëve të mi që i kanë jo më pak se me 1 milion euro investimet. Pra, erdha në qafthan, në dogan, për arsye të gjetjes të miqve të mi, pa fund tashmë të popullit shqiptar të Maqedonisë, pse jo dhe Maqedon, për cilët nuk gje kohë dhe vend të shprehë, dhe të falenderoj, sepse kam aq shumë material pozitiv për të thënë për ata, sa nuk di a do ketë kohë ndonjëherë për të thënë gjitha. Jam tani tashmë këtu në këtë pozicion ku njoh jo vetëm se kërkesat e tyre ndaj shërbimit ton, por njoh historinë, gjeografinë, miqësinë, rrjetin rreth mban vetes, mënyrën se si funksionon jeta këtej, dashurinë patriotike dhe nacionaliste për vendin që ata kanë, për investimet që ata bëjnë, dashurin reciproke ndaj familjeve dhe njëri tjetrit që ata disponojnë dhe më së shumti njoh ata çfarë vërtet ata kërkojnë. Ata më kanë mësuar, kjo zonë gjithë më ka mësuar që unë të bëhem më ndryshe nga çisha, të jem pse jo më i përgatitur për këtë punë dhe më dëshamir ndaj kësaj pune se ça isha aty ku isha. Gjithsesi, lumturia flet ku flet shpirti. Jo, dhe mua lumturia më flet këtu. Shpirti më flet këtu. Sepse kam arsye ta them këtë, jo se më mungon si pjesë materiale, po më mungon si pjesë pozicioni, e cila reflektonte ngjyrat e veta, jo vetëm nëpërmjet luleve që vinim ne, por reflektonte nëpërmjet zhurmës muzikës të atyre që bënë sebebet, pse jo të zhurmës të ujit të cilën e kam në veshë dhe sot. Reflektonte nëpërmjet pamjeve të peshkut, haje peshk, shifje peshk, bides me humor, nëse më lejon të thënë, pinje një kafe aty, haroj një zhërëlloj halli që kishe, dje për shumë kisha një autobus nga Spanja, që ishin frekuentus këtu kene, të cilët kure pan këtë foton, jo që pën fotografi pa fund, por kanë hyrë me vrapë, si kur pan diçka, kjo, nuk, kjo s'ka të bëjmë atë që mund të quet, jam burët, dëhet. Unë, unë burëm me vetën time, për të thënë që vinë nga ky vend, por se vjen një moment që dikush ose arbitri t'i jep kartonin e kuq dhe nxjerr nga loja, ky s'është faji. Kjo është çështja tjetër. Por meqense jam këtu pra
përballë mikrofonit dhe kam këtë pyetje, do doja që të bëja një falënderim perfekt për të gjithë popullin shqiptar të Maqedonisë, të cilët sot janë disponibël këtu ka unë, pothuajse në çdo ditë të vitit. Që duke filluar në gjitha fshatrat e kësaj zone, pa fund, nga Frëngova, Ladurishta, Fjerishta, Shumi, Zagraçani, Belica, Oktisi, Veleshta, Dologoshta, Ladurishti, Kalishti, Koroshishti, Tateshi, poshtë Tateshi Sipër, deri në Poum, edhe deri në Zhytosh, duke kaluar Kërçovën e Zajarës Serbisës, e Gëshnizës, e Tujinit, e Aranjelës, e Premkës, edhe futemi nga manastiri deri në Prespër me Kranjën. Pra, një falënderim zemre nga unë, familja ime dhe nga personeli im. Por ashtu edhe një falënderim për gjithë ata njerëz dhe miq të shumë të cilët ju kam dhënë dorën, ju kam parë fytyrën dhe ju kam dhënë shërbimin në këtë ambient që të rritën time do jetë si një memorial pa diskutim. Ju, a keni në një model suksesi që i referoheni, ose të paktën që të jeni njëjtë si ata? Gjithçka, ose çdo sukses e ka sjellë puna. Po puna me djerës dhe puna me ndeshmëri. Puna me moral dhe puna me disiplinë. E gjithë bota është zhvilluar nga disiplina. E gjithë bota përëndimore është zhvilluar nga korrektësia. Dhe ky është modeli që unë kërkoj të sjell ditë pas dite tek puna ime. Kërkesat e mia ndaj klientëve janë gjithmonë debat me personelin. Debat i kuptueshëm gjithmonë, jo debat i urdhërueshëm. Është një debat sepse sjell frutat. Sjell frutat pozitive jo vetëm për mua, por edhe për këta. Se një personel pa punë nuk mund të quhet personel. Unë nuk mund të toleroj personelin tim ta shikoj në oraret e punës si të shofë në disa vende dhe për telefona apo në për ullur është jashtë normave etiket mjet. Një staf i mirë dhe pa kualifikim të mirë bëhet i mirë nëse e menaxhon mirë, bëhet i mirë nëse e do. Kur e do të doj, nuk ka rëndësi sot të kesh, rëndësi ka të duash. Gjithçka e prodhon dashuria. Dashuria për jetën, dashuria për personelin, dashuria për klientin, dashuria për peshkun, për mishin, për punën që bën, për punën që ka zgjedhur, për punën që do. Po kur arrit kjo? Kjo arrit atëherë kur ti bën punën që di, jo punën që do. Që të bësh punën që di, do të thotë rishati ku je. Unë më mbase dua të bëj profesionin tuaj, por nuk mundem. Unë jam këtu për këtë që di të bëj. Dhe do vazhdoj me këtë që di të bëj. Në momentin që ndrohen, dhe shumë kolegë janë ndrruar, kanë hyrë në pjesën e njëri tjetrit, nuk kemi parë një sukses të arritur. Unë jo se s'di të bëj gjërat e tjera, edhe për të them që mund të bëj çdo lloj pune. Që më të thjesht që mund të bëj unë është drejtimi i një institucioni politik, se shofim kur e bëjnë ca, me diplomat prekristali të vjedhura në mënyrë partajmi, se më falë se s'është për të thënë këtu, ti mos e zërregistro po teshe, por është emocionale, si mund mos e bëj njëri që ka gjithë jetën e vetë, që merret në komunikim të përditshëm me njerëz të ndryshëm, pa dallim. Unë nuk jam njeri që nuk dua, unë gjithkënd të dua, të dua është më shumë se të kesh, thash pa kurpara. Lumturia e njeriu nuk varet nga çfarë është dhe çfarë ai ka, por varet se si ai mendon me të tjerët dhe si komunikon me ata. Dhe unë mundohem që të komunikoj mirë me personelin tim dhe t'i dua ashtu siç ata janë, me të mirat dhe të këqijat brenda vetes. Por modeli kryesor ambicioz të kësaj pune dhe të këtyre fjalëve që fola kanë Rahmet pas babain tim, e cili punoi për 30 vite në ndërmarrje gjeologjike dhe nuk arriti një herë të merrte të sharrën nga drejtuesit e tij, të sharrën e kuptonte kur ka fjalën. Kritik. Por shkonte 3 orë më këmbë për të arritur në turnin e tretë atje në punonte në majet e maleve dhe nuk turpronte përballë punëdhënësve ose atyre që ishin në funksione drejtuese. Kështu që si një model ekselent dhe e them dhe prekshëm, si një njerëz që nuk falte oraret të pasbatuara. Nëse ti ishe në punë në orën 7, po shkuar do të shkojnë në 7:05 para ti. Nuk ishte një babë që thoshte flitej në shik,
po të është ngrihur dhe shkaku e puna dhe mos u turpo për padrejtuesit. Pra, kjo është një vërtet reale të cilën e kam përjetuar që nga shkolla fillore si një urdhër pune prej atij. Dhe ky është modeli më i çmuar jemi pe cilit vërtet janë krenar për kaj sa thash. Për kaj sa kam marrë prej atij, se më ka ikë shpet në kohë të re, dhe them që ja kam arritur. Se duhet të frekuentoj një klient pikërisht restorantin tuaj? Çfarë ofroni ju? Çfarë ju diferencon në treg? Shumë herët, shumë vite përpara, por dhe sot ekziston nëpër libra kulinarie, është thënë, kush janë pjatat kryesore, kush janë tre pjatat kryesore të mikut? Kur të vjen në shtëpi, ishte fjala në ato vite. Tani unë po them, kush janë tre pjatat kryesore të një klienti i konvertuar në mik që frekuenton dhe kërkon të zgjedh restorantin tim në këtë rast. Këto pjata janë tre. Janë e para, pjata e parë është mikpritja, si e pret. Pjata e dytë është muhabeti që ti i bën në tavolinë, mënyra se si respekton. Dhe pjata e tretë është mënyra se si e përcjell. Pra, asnjëra nga ato tre pjata nuk ka të bëjë me peshkun, me mishin, me sallatat. Po ka të bëjë me pritjen, me menaxhimin dhe me përcjelljen. Të cilat të treja ke unë zënë vend. Ke stafi im zënë vend. Ana tjetër është që ne ofrojmë cilësi shërbimi, duke filluar që nga kuzhina, duke filluar që nga blerja e mallit bio në dyqanet e Pogradecit, peshku, mishi, zarzavate, e gjitha me radhë, duke ardhur në kohë korrekte në punë, duke filluar me gatime profesionale me cilësi dhe me cilësi, duke shërbyer po prap me cilësi dhe me cilësi, dhe duke respektuar pa diskutim nga pjesa që unë tashmë dihet që e bëjmë vërtet mirë. Sepse respektoj, sepse i dua, sepse i presim, sepse i përcjellim, sepse i tolerojmë, sepse malli është bio, sepse pastërtia është në nivelin më të mirë të mundshëm, sepse jemi një lokal profesionistësh në historinë 26 vjeçare të kësaj pune që unë disponoj deri sot. Ndjekim një moment publicitar dhe kthehemi sërish. Prinz kafe turke, gje e princin. Jafa Champion, nga natyra ndërbreza. Nga burimi njohur i drinit të bardh, vetëm për ju vjen uji më kualitativ në vendin tonë. Më i mirin nga peja, uji akull. Jemi rikthyer sërish për të vazhduar me të ftuarin tonë. Zoti Selko, çfarë pëlqen më shumë të huajt dhe vendasit? Çfarë preferojnë më shumë si pjata? Si... Kemi patur rastin të shërbemi edhe me turistë të huaj, se... Nëse fillojmë për turizmin e Pogradecit, fillon o që në Tiran, o që në Qafëtan. Që në Tiran fillon kur vjet nga Tirana, nga qytetet e Shqipërisë, por që nga Qafëtana fillon që nga restorant Rushi. Dhe duke hyrë këtu ne jemi porta e parë dhe kemi fatin dhe avantajin që të jemi përballë dhe shumë të huajve, holandezë, gjerman, apo dhe zviceran, që jo vetëm se vinë me gujtat e tyre, ose me ato makinat rolej që ata kanë. Por shumë banorë të zonës të komunitetit shqiptar të Maqedonisë, të cilët janë me punë në për vende si Austria, Gjermania, Zvicra,
e në disa e Suedia e kudo, sjellin dorë njerëzit e tyre miq që kanë andej ose pronarët e tyre dhe ata vërtet me gatimet tona mbeten të mahnitur. Unë nuk mund të them që nuk marr pjesë këta që them vetëm unë kam guzhim, vetëm unë bëj këtë, të gjithë kanë pjesën e vet të kësaj pjese. Kulinaria është një zgjedhje pasioni më shumë, një zgjedhje dashurie më shumë. Kulinaria është një zgjedhje dhe e vështirë e cila ka të bëjë me çështje shpirtërore, me kënaqësinë e syrit, me kënaqësinë e shpirtit, me kënaqësinë e mendjes. Dhe këta njerëz vinë jo vetëm për mua, por gjithë zona jonë është një kuzhinë sot, dihet se çfarë të fajson për Galeci në tërësi. Por që mahniten me peshkun Koran, unë kam shqip këtu Koran, vërtet, ju së munda kuptoni se sa mund tjetë sasia, në këtë vend malor është çuditshme që të... Po, për në të pyeta dhe pak më pashë, ka e në duas një risk. Por është, është një kuzhinë e plotësuar, kuzhina ime, një kuzhinë me shumë artikuj, po me bazë peshkun dhe mishin, në disa variante, me prushin, me qymyrin, me tavat e peshkut që dijen se çfarë përfaqëson te puna te liçeni dhe atë vazhdoi edhe këtu ku jam. Dhe këtë të huaj gjithmonë pëlqen shumë shijet e ushqimeve tona, gatimet e sallatave tona. Pëlqen edhe shërbimin sepse e thash më përpara djem se kam një ide. Dhe më shumë pëlqen afrimitetin që ne u japim atyre. Kështu që besoj se atë që kërkon kjo punë, ne këtu në këtë vend, kështu si jemi, besoj se e bëjmë në nivelin më të mirë të mundshëm. Sigurisht që ka nevojë për përmirësim të vazhdueshëm dhe mundohemi të përmirësohemi, ndoshta do kemi edhe një rrushi restorant tjetër diku, së shpejti. Pretendoni domethënë që ta zgjidhni. Për të qenë më afër, pa diskutim po, për të qenë më afër dhe pjesës shqiptare të Shqipërisë, e cila më mungon fort, më mungon shumë, dhe mendoj që me kërkesat që kam, me pasionin që kam, me dashurin për këtë punë që kam, ta realizoj së shpejti. Sigurisht që kjo varet edhe nga faktori kryesor që është dekumentacioni. Lirshmëria e dekumentacioneve në kohë, mbas edhe mua dhe më çoj në kohë në vendin e duhur. Në këtë punë, duhet jesh shumë i pastër me ndërgjegjen tënde personale për të dhënë tek të tjerët atë çfarë do kërkonin ata, çfarë do kërkonin ti për atyre. Do të thonë duhet ta vesh një vetën tënde në vend të klientit, që ta kuptosh më së miri. Ju tha që kishit 23 vite? 26 vjet, për 26. Për 26 vjet. 25 i kam marrë. Cilat janë eksperiencat tuaja në këtë fushë? Eksperiencat e mia janë të shumta si lëvizëse, e kështë fjallën, apo jo? Po, në të gjitha aspekte, do më thëmë. Duke qenë se jam antar i bordit të drejtues Shoqatës Profesionatëve Turistike, kam avantajin që të njëhem me kolegë madhështorë në aspektin e ndërtimit. Si që janë shumë restorante të Tiranës, të Lezhës, të Pukës, të Shkodrës, të Vlorës, të Elbasanit, Pogradecit, të Kroshës. Por unë nuk mendoj se rezultatet arrijen në përmjet si me thënë në përmjet paras. Shkolla kryesore të ngritjes një biznesi janë tre si mbas teoristime. Janë së pari janë profesionale në satia i përgatitur për fushën që ke zgjedhur, së dyti sa ke ide dhe guxim për zhvillimin e këtij subjekti, mund ta them, dhe së treti sa ke para. Nëse ke anë profesionale dhe s'ke parat, ato i gjenë. Nëse ke parat dhe se ke profesion, i bie që gradacela këthe në kiosk, është një investim. Dhe kur është ajo e profesionit, kiosk ka shko në gradacel, shembuj ka plot. Dhe unë them nga njëherë, nuk e kam friken asë njëherë paras të tjetërit. E kam friken profesionit të tjetërit. Nëse profesioni që e ka zgjedhur baras me mua, a është më lartë në nivellin e menaxhimit të sa unë, ati i kam friken. Ati i ruem, jap rrugën. Kurse në momentin që është pjesë paraje dhe s'ka akt menaxhimi, por vjen nga një pozicion pune tjetër për të bërë dhe një restorant se e bën filani, është një lloj si unë tash të marr një mikrofon dhe të them e bëj dhe unë
Do të bëjmë një intervistë. A këto pjesët lëvizëset mjet janë edhe në përmjet kësaj shoqate që ne tashmë kemi kryuar me unë të lirë tonin dhe e cila i shërben pa diskutim të gjithë restoranteve dhe kolegëve të mirë të lirë kudo që janë, por do të jenë të angazhuar dhe të afrushëm në të pjesë, sepse ajo ka ca asete shumë pozitive, ndikmuese, zhvillimore drejt çdo subjekti. Por sot në Shqipëri kjo është në pjesën minorancë për mua. Unë në këtë shoqat kam hyrë pikërisht një muaj para se të shembej ky objekt i poshtë. Këtë eksperiencë më ka dhënë të shoh rrisi të reja dhe gjëra të reja dhe gjëra të bukura dhe gjëra të mira. Te pjesa e kulinarisë. Te pjesa tjetër kam shumë eksperienca të bukura të shëtitura nëpër Europë, siç është për shembull në vitin 2004-2005 në mars të 2005-ës kemi bërë një rrugtim gastronomik në Kopenhagen të Danimarkës. Ku pikërisht unë atëherë jam zgjedhur si një person që do bëja kuzhinën atje. Dhe se për të qenë modest, dua të them që unë bëj punën e kuzhinierit e bëj mirë. Edhe këtu në restorantin tuaj po nuk jam kuzhinier me shkollë, por jam kuzhinier që e bëj mirë. E bëj mirë sepse e bëj për vete, e bëj mirë sepse e dua, e bëj mirë se kam pasion. Dhe kam qenë atje në Danimark në ato vite si një udhëtar me 120 kg koran në vete dhe kemi gatuar për një 225 persona, ku shumica ishin lordi dhe ambasador. Kjo ishte në bashkëpunim në Ministri i Turizmit të ambasadës shqiptare atje me bashkin e Pogradecit si ndërmjetësim ose si një java shqiptare me natën pogradecare. Përveç se u treguan disa evente të bukura që përfaqësuan Pogradeci sot, dhe atëherë u përfaqësua dhe kjo puna e kuzhinës time nëpërmjet peshkut, koran të liçenit të Pogradecit, që kjo ka qenë dhuratë nga ana ime dhe ka bërë jehon atë kohë, ato vise. Kështu që kjo është një gjë që është folë dhe në për televizionet tjera në ato vide, që unë e kam si një pjesë të mirë, ose si një përvoj të mirë të parë në i vend skandinav, sidomos në atë shtetë që ka ato që ka. Si kanë ndikuar këto eksperienca të marra nga vendet e tjera në biznesin tuaj? Po i thash gjatë kësaj interviste, këto pjesë disiplinuese, çfarë kërkon kjo punë? Kjo kërkon tre elementë. Kjo kërkon disiplinë në shërbim, kjo kërkon gatim profesional, kjo kërkon pastërti, që është pesuese e para, pjesa e pastërtisë. Ne këto mërëndojemi ati ku ishim i kishim përmbushura në masën 100% për asyjet e të vendit, për asyjet e të ujit, po mundohemi që të këtu ti përshtatemi këti vendi në këto kushte, kështu si deri sot në këto 4 vite kemi ecur. Duke marrë parasysh dhe vendodhjen tuaj, që është shumë afër kufirit Maqedonas, si i keni marrëdhënit me palën tjetër? Dim që ata frekuentojnë shpesh restorantin tuaj. Shumë gazetarë të kësaj zonës Maqedonisë, edhe në Kërçovë, edhe në Struge, kanë quajtur restorantin tonë si një sofër për të gjithë shqiptarët. Kjo më pëlqen, sepse është një e vërtet. Është një vërtet sepse imaginojë të shikosh në mbrëmje në kohën e iftarit si sonte, që është kohë Ramazanit tani, ose edhe në ditët e gushtit, në korrik, në kohën e sezonit veror, apo dhe për vitin e ri, shikosh që restoranti im ka shqiptarë Shqipërie, shqiptarë Maqedonie, ka Maqedon, ka në Zviceran, ka nga Kërçova, ka nga Prespa. Pra, del që është vërtet një sofër e cila bashkon shumë treva ose shumë lloje dialektesh. Tashmë unë me modesti dhe me dashuri them këtë, jam miqësuar me shumë njerëz të ndryshëm dhe
kanë bërë këtë zgjedhje për arsye edhe të pozicionit tim gjeografik që jam këtu, për arsye edhe të shërbimit kulinar ose gastronomik që ne servirim në tavolinë, ka bërë që çmimi të jetë modest dhe i pranueshëm, ka bërë që respekti të ekzistojë pa diskutim në çdo pjesë të tyre, ka bërë që ti duam më shumë se sa të na duam. Sepse është një teori time që u them gjithmonë personelit në ato takimet që bëjmë të përjashtme, pse jo, që e rëndësishme është ti duam, jo të na duam. Nëse ne do t'i duam, ata do na duan. Pra, gjithçka e çojmë, e çojmë ke dashuria si ndjenjë njerëzore. Si ndjenjë humane. Jo duke e parë tjetrin tek rruga që po vjen dhe po mora ca para. Jo, duke e parë që falënderimet i takojnë atyre të cilët pranojnë dhe bien dakord me shërbimin ton. Çfarë organizime shkruajnë më së shumti në restorantin tuaj? Organizimet janë pasioni im. Unë do përmendja që këtu kam bërë disa gjëra vërtet të bukura, të cilat më kanë kënaqë mua në radhë parë. Siç është rasti i para 2 viteve që kam mbledhur gati 120 persona, 2 ditë para se të fillonte muaji i Ramazanit. Si një piknisje respekti ndaj këtij eventi një mujorsh, që tashmë ky popull i këtej ma ka vaksinuar pak a shumë edhe mua. Ishin gati 120 ftuar të minjtë që kemi bërë një ditë, pothuajse ditë dasme panuse. Jemi kënaq, ata janë dëshmitar, ka pjesë, e kam filmuar, e kam ka pas ka qenë kameramani nga Sot Shtata, ka qenë kameramani nga Radio Rapi. Edhe një rast tjetër mund të them shumë të bukur, kjo është edhe për të qesh pak, ndoshta. Por është vërtet e bukur. 10-19 dhjetor kam organizuar. Ishte një shaka imja që u bënja shokëve dhe miqve të mi këtej që kush do të sjell një ekip futbolli me emrin tim Rushdi, është darka dhurat. Po, sepse kjo zona këtë ka shumë me emrin tim, çdo fshat. Dhe deri vaki që u mlodhën nga 17 veta dhe erdhe me këtë emër, ne kemi qenë pikërisht në të sallë dhe kemi bërë atë natë një koncert 6 orësh me të kënduar. E kam çik qef këngët. Po, në fakt kam parë një video. E me të valcuar edhe kemi kaluar shumë bukur, janë eventet e mia këto. Kam bërë, familja ime më ka bërë këtu surprizë 50 vjetorin tim, pa ditë gjë unë. Do po, ikim, në fakt, unë kam parë një kartolin. Po, do ikim në Francë edhe Franca ishte më qaftanës, ku vajzat e mia bashkë me nusën time kishën organizuar një ftesë prej shumë miqve të mi nga Shqipëria dhe Maqedonia. Që ajo ka qenë një rast, një event që s'ka për të harruar në memorien time, ishte një emocion i frikshëm, sepse imagjinoje të vish në punë për punë dhe të gjesh 100 vetë të ftuar me dhurata, me fund, me gjëra të bukura, me muzikë, me këtë gjë. Dhe të tjera gjëra kanë bërë ftesa që të ndryshme, të cilat... Që është edhe kjo e sotmja për iftar? Po, mundohem që gjithkujt që më vjen disa herë të jap një herë respekt dhomë. Pra, në të përgjithshme time, jeta ime në këtë vend është e bukur, është e larmishme, edhe unë kam ftesa plot nga miqë të ndryshëm për në të gjitha trevat e zonës të Maqedonisë, pse jo edhe nga Maqedonë, në Ohër apo në Manastirë, shu që edhe unë ftoj për atyre dhe i shëtisë në për Shqipëri, kemi ikë Moskëpoj, kemi ikë Gramsh, kemi ikë Përmet, kemi ikë Vlorë, do më thënë është një ndërmjetësim midis palëve në interesin në reciprok të përbashkët për njëri tjetrin. Ne pikërisht për këtë që sa po folëm, kemi përgatitur një tjetër insert, e ndjekim dhe kthehemi sërish. Ne jemi prej Maqedonie, i preferojmë ushqimet e Shqipërisë, sidomos karroshi, s'kemi koment për parangranjat janë të mira, do më thënë në salatat, Koran liqeni, gjithmonë i freskët, jo për frigoriferi, mishi i mirë, në përgjithësi është kuzhina shumë e mirë. Është era e parë që ju vini tek restorant Rusi? Jo, disa herë kemi ardhur, brenda muajit 2 herë, 3 herë. Vazhdoni ta frekuentoni vetëm për ushqimin apo edhe për çmimin? Në radhë parë kvaliteti i ushqimit, pa mandej vjen çmimi. Jemi rikthyer sërish, por këtë herë për të më treguar një histori të vogël, shumë interesante,
që ti po ma thoje para se të bënim intervistën. Do të doja shumë që të ndani dhe me teleshikuesit atë. Bëhesh fjalë për fshatin e quajtur Biskupat. Po. Unë jam lind dhe rrit në fshatin Biskupat të komunës Udonisht, nga këtu 12 km. Pikërisht aty ku kam qenë me restorantin deri dikur. Ju më pyetët pak për para që pse i thonë Biskupatave. Po. Në bazë të gojëdhënave misore që unë kam përvetësuar nga disa moshatarë të vjetër në Belicë të sipërme të Strugës, fshati Biskupat vjen nga nga fjala slave Biskupat, rrugë rrezik. Ka qenë rrugë rrezik? Rrugë rrezikshme. Dhe kjo tregohet që në vitet para 39-s, pa ardhur Italia fashiste, pjesa që quhet shkalla e madhe aty ku është prerë tani në rrugën e re që është prerë Yshkembi, po ta kesh parasysh pozicionalisht vendin, ai mali ka qenë direkt e gjithë i futur në liçe. Pra që shkojnë po Gradec, para 39-s, partë Italia fashiste me ato karvanat asaj kohë për pazaret që bëheshin nga manastiri drejtim Belicës, Cilshosh, në drejtim të Elbasanit ose të Korçës, duhet të kalojë atë shkëmbin aty. Dhe ai shkëmbi aty edhe sot e kësaj dite, unë mund ta quaj edhe si një pjesë të rrugës Egnatia që lidhte pazarin e Korçës si nga Pogradeci, kalon pikërisht përmbi atë shkëmb dhe është një rrugë e vjetër që janë dhe sot kaldramët, shumë banorët e atij fshati janë dëshmitarë të kësaj pjese. Dhe hidhesh mbi atë shkëmbin, dilje në disa shtëpi lart te Fisi Toska dhe zbrisnje ke dyqani i fshatit që ka qenë. Dhe dilje ke liçenit për shkuar në Pogradec. Pra ishte një rrugë malore e rrezikshme, e cila ju jepte mundësi hajdutëve të asaj kohe që të bënin vjedhjen e karvanëve të pazarëve të pazarakëve, si mund ta them në gjuhën popullore, që drejtoheshin në drejtim të Pogradecit për në Korçë. Kështu që duke sjellë rrezik ajo rrugë, slavisht ka mbetur Biskupat rrug rrezik, Pisk rrezik, Pat rrug. Shumë interesante. Kjo është një gojëzën, të cilën unë e kam dëgjuar dhe faleminderit që më bërë këtë pyetje për ta thënë i pari tashmë. Në pak më pëlqeu dhe tash ta ndani me të teleshikuesit. Edhe hedh poshtë ca fjalë të tjera, mendoj unë kjo që jo ka qenë krye peshkopat, jo ka qenë thashë theme kaplot, por gjithsesi është një zonë e bukur gjeografike, pas ka se ky emër, ndoshta është një emër i përveçëm, ndryshe, ose në qikje rëndë, si mbas emërit, por vjen nga kjo histori, e cila në vitet 39 edhe Italia fashiste në atëko ka hapu rrugën poshtë, që ka qenë deri para 3 vjetëve, 4 vjetëve, që u hapë 5 dytë tani, që është bërë shumë si është bërë, pa diskutim gjeshme e bukur se qishtë. Dhe për ta mbyllur, nisur nga eksperienca juaj, çfarë këshillash do t'ju jepni biznesmenëve të rinj, bizneseve që po hapen? Apo më pak konkurrentë dhe më shumë benefit për ty? Kur kam nisur këtë punë të bukur, kam qenë i vetëm. Gjatë kësaj rrugë 25 vjeçare, janë bërë qindra restorante. Thash pak përpara që s'e kam frikën asnjëherë para Elliut, para atij që ka para. Ja kam frikën zanatësit, që është mjaft sepse ne. E shoh të vështirë sot që si përmarrës të rinj të ketë në këtë fushë. Sepse sot duhet t'jesh i madh me para që të bësh këtë fushë. Jo si ne që morëm guximin atyre me shto mjell, shto ujë, dolëm aty ku dolëm. Sot kjo moshë e re e moshës tuaj e ka shumë të vështirë të marrë guximin, sepse ne në atë kohë kishim guximin nga që ishim të vetë dhe ishim të parët. Që të marrësh guximin sot, duhet të mundesh atë më të fortë. Duhet të mundesh atë më të aftë. Që të mundesh atë më të aftë, duhet një eksperiencë e gjatë. Duhet një kohë e gjatë. Nuk diskutohet që ndoshta vendi flet. Mund të bësh një ndrilon, mund të bësh një në mes të Pogradecit, mund të bësh një në Lin, nuk diskutohet që vendi flet. Po vendi flet me sezone, emri flet me tërvitin. Kështu që ne, jo vetëm unë, por ka shumë kolegë të mi, kanë arritur infrastandardit sot, mirë e keq, bukur apo jo,
ata sot janë këtu ku janë, dhe kanë arritur atë që mua vjen keq për një pjesë të kolegëve të mi që ne ndërtuam me besim atje ku ishim të ardhmen, por nuk funksionoi. Dhe kolegët e mi duhet të kenë parasysh që ata që duhet vinë në këtë fushë duhet të kenë parasysh që të mos mendojnë se e bën dikush i mund ta bëjë të gjithë. Kjo punë do shumë durim. Kjo punë restorantit të marton për herë të dytë. Dhe të lidh kthemën me të dyja. Është si një gruaj e keqe nëse të bie për pjesë, që të lidh njërën. Po ku të lidh të dyja dhe të kërkon aty. Të kërkon aty jo se nuk bëhet puna nga personeli. Të kërkon aty se të kërkon klienti të jesh aty. Se kur je aty klienti është më i sigurt, është më i siguruar. Kur je aty klienti është më zot vendi. Dhe unë e them një fjalë në mënyrë të shpeshtë gjithve atyre të cilëve i takoj. Nëse restoranti im nuk është shtëpi për ju, nuk ka qenë për të qenë kur për mua. Kështu që të bësh një restoran dhe ta lësh me menaxhim tek ne është e vështirë shumë sot. Është shumë e vështirë pjesa e menaxherëve, jo se s'ka. Por ka, por vin dhe kur vin vin për vete dhe kur po ndenjen mendojnë për të ardhurat tona. Dhe mundohen si e si të gjejnë shtigje e hapur dhe të futin duart deri ke kripa. Se jo te unë, por ndodh rëndom. Edhe ndodh. Ndodh, ku do ndodh, nuk është të thënë që nuk ndodh. Kështu që të gjithëve ju uroj dashuri për punën e zgjedhur, ju uroj suksese për punën e tyre, suksese jo në dëm të tjerëve, se ka dhe shumë kolegë që mundohen të dëmtojnë kolegët e vetë, me thashë theme kundra së vërtetës, me thashë theme kundra së drejtës. Pra, ka vend dhe punë për të gjithë nëse punon shpirti, punon pasioni, punon pasioni dhe punon dashuria për punën, jo dora për punën. Është një ditë e shenjtë dhe veçantë për mua në këtë intervistë televizive të së shtatës Pogradecit, ku unë gjithë stafit ju uroj suksese dhe inshallah ju me punën tuaj i shërbeni sa më mirë kërkesave tona, pse jo, edhe reklamave pozitive të ajnesh, drejtesh. Faleminderit shumë. Të dashur miq, kjo ishte puntata e tretë e Point of View. Bashkë do të shihemi sërish të dilën e ardhshme në orën 7:30. Deri atëherë, fundjavë të këndshme.